Dashur bashkëqytetar, mbi mbrëmje. Sot kam ndjekur një dëshmi tronditëse. Një oficeri policie që quhet Emiliano Nuhu. Ky oficer policie me një shërbim 10 vjeçar në policinë e shtetit në detyra të ndryshme dhe detyra speciale, dëshmon nga azili politik se si është sulmuar nga kriminal dhe politikan, sepse u përpoq të mbronte një vajzë të pafajshme dhe të pambrojtur, e cila është torturuar mizorisht nga familjar të pushtetarëve aktual. Sot jam këtu para jush për t'i kërkuar çdo nënë dhe babaj të ndajnë nga koha juaj për ta parë dhe dëgjuar me sytë tuaj e me veshët tuaj këtë dëshmi tronditëse të këtij oficeri të lartë policie. Është e rëndësishme ta ndjekim gjithë së bashku, veçanërisht në kushtet e dezinformimit, censurës dhe keq informimit që pushteti i bërnjish me krimin po ushtron për ta trajtuar këtë rast tronditës si skandalin e radhës. Ndaj më lejoni, para se të shpreh qëndrimin tim për këtë ngjarje tronditëse sot, t'ju kërkoj të gjithëve ju e t'i kërkoj në veçanti medias sot pranishme në të sallë, që të mundësoj përmes ekranit transmetimin e plot të dëshmisë tronditëse të oficerit policisë Emiliano Nuhu. Juftojmë të ndjekim. Këtë dhe situatë që po galonim, në falem dhe. Një oficer policie, ku ka njësur karriera duhe dhe ku shenë sektorët kërësisht që keni punuar në policinë e shtetit? Unë kam rreth 10 vjet në policinë e shtetit dhe mbaj gradën aktualisht gradën nën komisar. Dhe në këto 10 vjet, 6 vjet i kam punuar tek sektori agjente në Mulin dhe të infiltruar në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit. 2 vjet i kam në sektor të rendit dhe pjesën tjetër e kam në Vlorë si oficeri policisë gjyqësore tek krimet e rënda, në sektorin e krimet e rënda. Do vitit 2017-2018 kam punuar si oficeri policisë gjyqësore në stacionin e policisë Fushë-Shkëruj. Po? Dhe kjo ka qenë ndoshta edhe momenti i fundit i punës tuaj? Deri në datën 15. Deri në datën 15 gusht, me urdhër të drejtorit të përgjithshëm, zotit Arti Veliu, unë jam transferuar brenda ditës në drejtorinë e Beratit. Si erdhi, Emiliano, ky transferim nga Durrësi në Berat? Cilat ishin arsyet e këtij transferimi sipas asaj që ju dini? Arsyeja ka disa arsye. Një ndër arsyet që është që me transferimin tim bëshe mundur dhe preja e timit të dosjes numër 372, që është në arkim të djalit të deputetit Raman Raja, i cili quhet Recep Raja, duke më transferuar mua në pritshin e timet dhe i mundsonte atit për prishin e provave. Emiliano, ndërpitë është një jetimin nga na juaj, por mund t'i mërë... Nga na ime, por oficerat e tje nuk e kam marrë asnjë për si për ta jeton dhe këtë dosje, pra ndaj edhe të këmua. Pa ti ishe problemi në këtë rast, nëse nuk kishën duar tue, edhe ta mund të regulonin gjërë. Unë isha problemi se që kur filloj në datë 21, që filloj apat e para, që kur beka azmi, Gazimi është bërë në datën 21 në komisariatin numër 3. Në korrik? Pasi. Po, në korrik. Në 21 korrik, 2008. Në korrik nisën dhe të lashët për ju, le të themi. Po. Në 21 korrik, të 2000, të vit 2018, nisi e gjithë historia. Ku shtetasja Gjensila Maloku, nga zona e Nikës Fushë-Shkëruj, ka shkuar në komisariatin numër 3 për të kallëzuar shtetasin Recep Raja. Pasi kjo shtetas në datën 19 korrik
2018, rreth orës 17:30, e ka parë këtë shteta si duke kaluar tek vendi që quhet Ura e Gjolës në Nikël, në zonën e fushkruese më. Pra. Ku e ka ndaluar dhe e ka marrë me forcë, ka futur tek makina e tij. E ka marrë me dhunë, Mihel, për ta futur në makinë e tij. Po, e ka futur te makina e tij. Dhe e duke e goditur me grushta, duke e kërcëluar me armë zjarri, më pas e ka çuar aty pranë te një hotel që quhet Hotel Boçi. E ka goditur përsëri gjatë kohës që ka qenë brenda në hotel me grushta, e ka djegur me cigare në pjesë të ndryshme, në kofsh, në pjesë të trupit. E ka goditur në pjesën e kokës me qytën e pistoletës gjatë kohës që ka qenë në ambient e hotelit, dhe të gjitha këto që ka kazuar kjo shtetës janë vërtetuar nga këqyrja fizike që është bërë. Keni bërë veprime të tjera hetimore? Po, veprime hetimore që vërtetojnë të gjitha thënjet e kallëzimit, janë bërë veprime hetimore që janë të njëjta me thënjet e kallëzuesës. E si keni prova tjera që keni grumbulluar për të vërtetuar dhe provuar deklarimin e kallëzuesës? Pra këqyrjeve të ngjarë. Po, do t'i shpjegoj. Do t'i shpjegoj më rrah. Gjatë kohës që kanë qenë në hotel, ky shtetas ka mbushur pistoletën, ja ka dhënë në pjesë të ndryshme të trupit shtetasit Gjesila Maloku, duke i thënë që do të vras tani. Qofse ti nuk bën marrëdhënie seksuale me mua. Nga dhuna që ja është ushtruar kësaj shtetas i ka rënë fik. Dhe akti seksual nuk është kryer. Nuk është. Dhe pasaj si ka rezon gjerë? Këte veprim, ky shtetas Recep Raja e ka kryer në mënyrë të përsëritur brenda një periudhe një vjeçare, nuk është veprim i parë. E kështë e bërë disa herë të tjera? Disa herë këte problem, kjo shtetas ka shkuar në disa komisariate për të bërë kallëzim, por nuk është marrë kallëzim nga oficerët e policisë gjyqësore për shkak të ndikimit dhe influencës të madhe që ka pasur babai i tij, i Recep Rajës, si është deputeti i Partisë Socialiste në zonën e Krujës, dhe miqve të tij si deputeti Tavlan Ballaq që ka ndërhyrë, dhe kryetari të bashkisë të Krujës i Partisë Socialiste, zoti Artur Bushi, kanë bërë të mundur që kjo shtetase Gjensila Maloku para vitit 3 ose në fund të vitit 2017 ka shkuar për të bërë kallëzim tek komisariati 6 në Tiranë. Vetëm të njëjtë komisariat apo dhe komisariatet e tjera? Dhe komisariatet e tjera, do t'i shpjegoj, ka shkuar te komisariati 6. Po. Në momentin që dhepte kallëzim, oficerat e policisë gjyqësore së bashku me shefin e krime kanë marrë informacion që për këtë shtetas bësh fjalë për djalin e deputetit dhe kanë bërë një ofka, e kanë lënë në pritje Gjesila Malokun, nuk e kanë marrë kallëzimin, kanë njoftuar deputetin së bashku me djalin e tij Recep Raja, ai ka ardhur me disa njerëz të tjerë. Këto shpjegimi janë shpjegimet që i ka dhënë dëmtuara gjatë deklarimeve, gjatë hetimeve. Dhe kanë shkuar ku kanë takuar punojës të policisë, oficerët e policisë që kanë qenë në komisariat 6 dhe e kanë nxjerrë shtetën Gjesila Maloku, e kanë tërësënuar në ambjetet e jashme, duke i thënë që ne do të vrasim nëse ti jep kallëzim. Në prezencë të oficerëve të policisë kanë bërë këtë? Jo, ky rast nuk ka qenë në prezencë të oficerëve të policisë, është rast tjetër i datës 21 që ka qenë në prezencë të oficerëve të policisë. Ku ka ndodhur kjo? Ka ndodhur te komisariati numër 6 në Tiranë në muajin dhjetor të vitit 2017. Sërish në mjediset e policisë? Po, në mjediset e policisë kanë qenë këta persona. Po. Dhe aty, në moment që këta e kanë kërcënuar, kjo shtetas është bindur dhe nuk ka dhënë kallëzim. Vajtit e komisariatit numër 3 në datën 20. Po. Për të kallëzuar ngjarjen që kishte ndodhur në datën 19 korrik të 2018. Dhe aty kam shkuar shumë shpejt, janë njoftuar nga oficerët e policisë gjyqësore që kanë qenë prezent, deputeti Raman Raja, djali i tij Recep Raja, shtetasi Xhelal Raja, i cili është vllai i deputetit, dhe persona të tjerë që kanë shkuar. Në pranitë oficerëve e kanë marrë shtetasin Gjesila Maloku. E kanë nxjerrë për jashtë. Aty e ka futur në makinë djali i tij Recepi. E kanë marrë nga policia dhe e kanë futur në makinë e tyre?
Po, e kam futur makinë. Këto janë si pas deklarime dhe kalzimi të gjësilës. Po, të kam futur. E kam futur në automjetin e tyre. Dhe gjatë sa kohë, Recepi ka ushtu dhe presion që nuk dhe për shkallëzim se unë dhe të vras. I ka nëzirë një pistolet model të te, kërë ka vendosë në barë. I ka thënë, do të vras që se e për kallëzim se na morem qarë. E ka pindur gjatë sa kohë që mështë jetë e kallëzim, në kërësënimi, po me pistolet në kërësënimi e armës e ka pindur. E ka detyruar, e gjendur në të kushtë, e është detyruar që mështë jetë e kallëzim, dhe deputeti Raman Raja, me njohet e veta, me influencën e vetë, dhe si deputeti Partisë Socialiste, ka rrëgulluar marrëdhëniet me oficerat e policisë gjyqësore që ata mos vazhdonin veprimet për t'i marrë kallëzim, por t'i merrë një deklarim tek inspektori rendit që problemi që patëm me sqaruam dhe nuk kemi asë problem. Mas kësaj, e kam bërë si mas deklarimit të dëmturës, mas këtit problemi kanë ardhur në fushkruj, ku ajo ka shkuar te banesa e vetë, e shoqëruar nga këta persona, ta ka vazhduar rrugën e tyre. Dhe mas datës 20, ajo ka shkuar përsëri në datën 21, shmitur që në mëngjes, dhe ka shkuar për ta riber kallëzimin. Në komisariatin numër 3, pasi ka deklaruar, nuk kisha besim të vija në komisariatin e policisë Kruj për të dhënë kallëzim, as në stacionin e policisë Fushkruj, pasi ka vajtur e gjatë kosë dhe nuk më ka marrë një kallëzimi, nuk kishte besim. Dhe ka shkuar tek komisariati numër 3, ma shumë për pike oficerat e policisë gjyqësore që kanë qenë atë ditë, në datë 21, korrik 2018, kanë marrë kallëzimin dhe deklarimin, si që ka shpjeguar e dëmtuara me detaje, dhe për mos kompetencë, për shkak se ngjarja ka ndodhur në zonën e Fushkruz, ja kanë nisur me email kallëzimin dhe deklarimin komisariatit të policisë Kruj. Data 21, me sa më kujtohet, ka qenë ditë shtunë. Unë kam qenë oficeri i policisë gjyqësore i gatshëm në stacionin e policisë Fushkruj, që mbuloi të gjithë zonën Fushkruj dhe komisariatin e Kruj për ngjarjet që ndodhin nga atë ditë. Dhe në këtë formë ka ardhur kallëzimi tek ju? Po, në këtë formë ka ardhur kallëzimi. Me ardhjen e kallëzimit, unë jam njoftuar nga sa operative që ka një shtetës ka bërë kallëzim në komisariatin numër 3 dhe do të vazhdojnë veprimet e ditëmore nga ju. Kam njoftuar shtetasin Recep Raja që të paraqitesh në stacionin e policisë Fushkruj për të vazhduar veprimet ditëmore. Ky shtetas është paraqitur rreth orës 19:30 afërsisht në zyrën time në stacion. Gjatë sa kohë që është paraqitur aty, unë kam telefonuar prokurorin e gatshëm. Të Krujës. Të Krujës. Dhe i kam treguar mi situatën, si që ndodhe situata. Dhe kush ishte prokurori i gatshëm, Krujës? Ka qenë Mirela Kapa. Po, keni biseduar me prokurorin për rastin e fjalë. Për rastin e fjalë. Po ja kam shpjeguar me detaje dhe më ka thënë, pyete djalin e deputetit Recepin dhe më njofto mua. Mos besi veprim pa më njoftuar mua. Dhe unë i kam marrë deklarim dhe cilit zhvillon e timet, shtetës Recep Raja. Për vepra penale, për ndjekje, me anë të përdorimit të armës e mbajtjes dhe përdorimit të armës zjarit, për dhunën e ushtuar. Mund të tregosh edhe dokumentin, Emiliano, që ke prezent aty, mund të tregoj edhe për palë kamerës dokumentin që ke në dispozicion. Po, po. Kam deklarimin që ka dhënë në 4 faqe shtetase Gjensila Kamal ku ka treguar të gjithë ngjarjet. Këtë deklarim e ka dhënë, e ka rridhënë tek zyra ime në datën 30 korrik të 2018, masi unë kam marrë dosjet e mora kam vazhduar hetimet. Këtë deklarim e ka dhënë në datën 22 tek zyra e kontrollit të brendshëm në drejtori ndore të pëtis dursë. Êshtë deklarimi këto. Se ka shpeguar situatë me detaje, si që ma ka shpeguar muaj, ja ka shpeguar dhe kontrolit të shëtë. Dhe, unë e mora në retim Recep Raja për vepra penale, për ndjekje, heqje palishme e lirisë, dhe dhunën në të ruar, dhe marrëdhënie seksuale me dhunë, me përdorimin dhe kërcënimin e armës.
Këto ishin akuza që... Akuza që ishin ngritur në bazë të kalzimit, kalzimit, dhe ky shtetas pranoj tjetë asë i shpjegim për akuzën e ngritur. Në këto kushte, unë jam detyruar të marë prokurorin dhe të vendjeni që ky shtetas nuk do të flasë për akuzën. Më tha... Çfarë tha prokuroria? Më tha, në qofë se nuk do t'japi shpjegime, nuk ka problem. Bëj të ditur personi që do arrestosh dhe njoftoj një avokat që t'jetë prezent për procedurë. Ndërkohë prokuroria lëshoi urdhrin e arrestit? Ishte në gjendje të flagrancës dhe për veprat penale që ky shtetas kishte kryer, nuk ka nevojë për urdhër. Bëhet me iniciativë. Po, kushtet e flagrant, nuk ka kaluar flagrant, në momentin që është kalzuar vepra penale, është brenda ditës dhe vazhdon ndjekja dhe hetimet. Nuk ka ndërprerje. Dhe nuk ka nevojë për të nxjerrë urdhër arresti ose urdhër ndalimi. Ai komunikuar se do ndalohet dhe do të njoftohet avokati. Po, i kam komunikuar se ti sot do të arrestosh për këto vepra penale dhe do të njoftosh avokatin. Në rregull, më tha. Ka marrë telefon babain e tij, shtetasin Raman Raja. Thënë, ajde të stacioni policisë në Fushkur se kam një problem. Për rreth 30 minuta, më të bëjmë ka ardhur aty prezent, baba i ti, të këzyra ime, Ramani, që i cili është deputeti Partisë Socialiste, i shoqëruar nga kryetari bashkisë Artur Bushi, i shoqëruar nga deputeti Taulan Balla, që është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, i shoqëruar nga i vllai i tij, i cili është Xhelal Raja. Ata kanë ardhur në ata kanë ardhur në datën 21 korrik të vitit 2018 rreth orës 19:30 në zyrën time. Ata kanë ardhur dhe këto persona që ju përmendën. Po dhe persona që përmendën sipër. Po balla me kush i pse erdhën mirë babai deputetit. Nuk e di, ishin kanë qenë të shoqëruar, nuk e di nga u ndodhën ai shpejt, janë miq, janë lidhje miqësore, shoqërore shumë të ngushtë me deputetin e Krujës. Dhe ai gjendë nuk e di. Po erdhën në zyrën time. Nuk e di, nuk kam arritur ta mësoj si u ndodhën ai shpejt në zyrën. Ata ku ishin në zyrën tuaj, persona që nuk kishin lidhje me ngjarjen? Personat, ata ishin persona me imunitet dhe janë njohur nga punojësit e policisë në ambientet e jashtme dhe kanë rrit pa thënë asnjë, nuk ata nuk kanë nevojë për urdhër, me sa të kam informacion. Por nga na mund të hyjnë në zyrën tuaj me këto persona? Ligjërisht ata ndalojnë persona që s'kan dieni për veprën penale kur oficeri policisë gjyqësore nuk i thërret, por imuniteti dhe fuqia që kanë ata nuk kanë nevojë për urdhër për të hyrë në zyrën time. Kuptoj. Erdhën këto persona, po persona të tjerë që shoqëronin kishte? Kishte rreth 10 persona që shoqëronin. Këta ishin qëndruar në ambientet e korridorit në ambjente dhe poshme të komisariat, në brëndësit të komisariatit, të stacionit policisë të Fushkurit, e kjo stacion, jo komisariat. Këto persona, që farë ishin të 10 tjerë të shëtëronit? Ta persona nga informacioni që mëra, nga punërët e policisë, që e një qin element me precedent kriminal të zonës, të një grupi kriminal shumë të fuqishëm në zonë e Niklës. Këta që ndruen në ambjente dhe stacionit, nuk u futu në zyrë, vetëm personat e lartë përmendur u futu në brenda në zyrë. Unë në zyrë, gjatë kohës që futëm këta, në zyrë isha unë, ishte shtetas i Recep Raja, ishe dhe ty punojës të policisë patrullës përgjithshme, me uniforë. Dhe në momenti që këta persona kanë hyrë, Raman Raja i ka thënë punojës të policisë, dini ja se kemi ne punë në zyrë. Unë kam të hyrë dhe kam thënë, nuk ka pse të dalin punojës të policisë një ashtë, plasin në prezencë atyre. Nga në thea, ka punojës e policisë, punojës e policisë nuk kanë agurë dhe kanë dalë për jashtë, për shkak të influencës që ka i, nuk kanë dalë në ambjetit për... Për shkuar nga zyra dhe ngellet vetëm ju, dy deputetët dhe kërbashkjaku i Krujës? I Krujës, po dhe i vllai deputetit, Xhelal Raja. Kishte e prorit tuaj në zyrë? Jo, për fatë kej që atit ishte ditë shtunë dhe i vetëmi që isha unë i gatshëm nga oficerat isha në drejtim, nuk kishte punojës të tje. Shumica ka qenë me leje për shkak të muajt korrik dhe të gjithë ishin vetëm nga telefoni kontakti me prartë. Qëfar bisedë, qëfar ndodhi pas ngellën vetëm në mjë rrugë? Pas ngellën vetëm në zyrë, unë i komikova Ramanit i thash që djali uaj do arrestohet për shkak se është kalzuar nga shtetas e Gjensila Maloku
dhe akuzohet për disa vepra penale. Aty u hodh dhe më tha, nuk ke shanse të arrestosh djalin tim. Gjatë saj kohe, hidhe dhe flet shteta si Gjela Raja, i cili është i vajë. Dhe më thot, nuk ke shanse të arrestosh ti Recepin sot, nuk deli gjallë nga zyra. Të thot juve? Po, nuk deli gjallë nga zyra, në qëpëse ti arreston pinton, sot, në pintim. Unë i gjendur në të kushte, i thash, unë ka marrë dhurë dhe nga prokurorja që do të arrestoj, në antë kundur shkoju në burë. Dhe në këtë moment që i kanë thënë këtë fjalë, ky është e rrëtuar jashtë mase shteta si Xhelal, dhe ka kapur nipin e vetë për i kravi, ka thënë dy për jashta. Në këtë moment, kër e ka kapur nipin, unë kam dhe ujë, kam thënë, pëtë flasë me prokurorën, dhe pastaj mire nëzirë për jashta. Në këtë moment e i kanë nëzirë pistoleta vezi, ma ka vendosë në kokë, dhe më ka thënë, i që duar dhe zdo flasë shmes njeri në telefon, dhe këto gjera do ngjelin vetëm këtu në zyrë, për kundra si do të zhdu. Në prani të tyre të tjeve që ne përmendëm. Në prani të deputetit, vllajt të tij, deputetit Taulan Balla dhe kryetarit bashkisë. Dhe këta me ironi kanë thënë, hiqe pistoletën nga koka e oficerit, se është djalë i mirë oficeri, nuk i bën ato gabime. Kush e fakti? E thanë njëkohësisht e tha Taulandi me Arturin. Në gjendje qetësie absolute, e thanë, nuk ishte rasti i rrituar asgjë, i rrituar vetëm me kërcënimi ishte Xhelali, vllai i deputetit, që zori armë. Në këtë kushte e hoqi pistoletën e futi në brest dhe tha, e mbyllën këtë muhabet, to do ngeli vetëm këtu dhe asnjë moment tjetër nuk do hapet çfarë ndodhi këtu se ti ke di. Edhe Xhelali armën me leje apo me kishte më që pa leje, aty kishte pa leje dhe djali i Ramani dhe kishte pistoletën pa leje gjatë kohës që kanë qenë në zyrë dhe këtë e deklaron dhe personja dëmtuar gjatë kohës që i është ushtruar presion në zyrë në oficeri tjetër. Dhe në këto kushte këta dollë nga zyra ime, e morë dhe unë gjina i vetë në zdia që të beja. E morë dhe edhe ta kushtuar e morë më vetë? Po, e morë më vetë, unë gjina i vetë nuk isha që të beja këndër atyre. Persona, e vetë mja rrugë i gjore që kisha unë njëftër e prarët e mi dhe prokurorën. Dhe, bërë këtë gjënë? E bera, mora shef një komisarat dhe tim në telefon. Që quet? Artur Hebaj. Mora e njoftove për shfar ka ndodhë? E njoftove mi të gjithë situatën që kështë ndodhë. I thasht dhe më kanosë me arëm në zyrë, më morë në zyra dhe unë gjela nuk isha që atë betë. Dua forca për të zbatuar ligjin, për të zbatuar urën e prokurorit. Dua oficirë të tjerë të me i dërgosh këtu, se kanë hyrë. Ta shteta si të regova dhe shteta se tje që ishtë armatos që ndosë që nga mjetë e jashtë të stacionit policis, por a i më tha, mjere me kjeci mos u mërzit se flasën me ta. Nuk e di që... Ishtë përgjit e shefit të stacionit? Po, jo shefit stacionit, e shefit komisariatit. Shefit stacionit nuk ishte aty. Nuk ishte me lejë zakonshme. Po përgjore, në morët? Po, do të asherë edhe këte pjesë. Më pas më ka telefonuar për sëri shefi komisariatit, ku më ka thënë, shiko, lere, fola me ta mos u mërzit me qetësi, lere të merret oficeri Gentian Qitozi me problemi, se i ka lidhje miqësore, i ka mik shtëpie deputetit, dhe e zgjidh ai situatën, e ti mos u ngatro me. Do merresh me punë miqësore apo ligjore? Atje në atë zonë vetëm me punë miqësore i zgjidhin problemet, nuk funksionon ligji, nuk ka fuqi fare ligji, sidomos për një... Po, për është e shërë komisarial, lërë të mërë të oficeri këtë janë qëtozi. Ju si rrë, ka e projektu? E ka mi shpje, u mi thash në regullat mërë, po me problemin tim që unë u ka nosa në zyrë, nuk i pata asiloj hake aty, nuk i hyra asë, po bea punë e shtetit, qa do bea? Dhe tha do flasim ose mërzit. Në këtë kusht e mirë telefonin, kam jeftër prokurore. I kam të regurë prokurores të gjithë historin që ndodhe për në zyrë. Dhe nuk arrita do të zbatoj ligjin, thash, për shkak në rrujës atyre persona. Më tha, mersh drejtus të tu dhe kërkoj ndim në rrugë institucionale. Unë i thash, drejtus të mi i vura ndjeni, kërkoj ndim, por nuk më soli asë një ndim, veç më tha, mos u mërzit se me remini me ta. Dhe lërët meret oficirë Gentian Qitozi, si kam i shpije. Kërë ta dhe përvojë? Jo, s'pa tha përvojë. I të regovaj ato që më tha shefi komisariale. Po përvojë, dhe i ku shkoj e prokurorja në qofë se
është kështu problemi, tha, letë mirët oficiali këtë janë qëtozimi këtë, ti mos u ngatron me, tha. I tha, shtani, unë duhet të bëj kallëzim për shtetësit e Gjelal Raja, Raman Raja, dhe dy personat e tjerë, Taulan Balla dhe Artur Bushi, që unë u kërcënova në zyrë nga Gjelali, me arën në do, ma të ndosin në kokë, dhe këta personat ishin në kënë prezent, duhet të bëj kallëzim, të ndjekë rrugën ligjore. Më tha, për të bërë kallëzim këtyre duhet të shkosh te prokuroria e përgjithshme se janë persona të veshur me imunitet. Kështu tha prokuroria. Po, më tha prokuroria, nuk mund të vish të bësh kallëzim në prokurinë e Kruajt, vetëm në prokurinë e përgjithshme. Dhe pastaj privatisht më tha, për mendimin tim mos u merr me këtë punë se ti del i humbur. Edhe prokuroria të këshilloi të prihesh nga detyra. Duke e njohur situatën, duke e njohur ngjarjen, duke e njohur personat e përfshirë, duke e njohur atë çfarë janë të përfshirë deputetët e zonës në cilin grup kriminal të fuqishëm në zonë, dhe më tha nga dy anë ti del i humbur, si me ligj dhe me privatisht. Pa kërkuat nga drejtori i përgjithshëm, nga Ministria e Brendshme, po, do ta shpjegoj. I gjendur në këto kushte nga mospërkraja as i drejtuesit tim të policisë dhe në heshtje nga prokuroria, pavarësisht se kishte dëshirën e mirë për të zbatuar ligjin, por deri në fakt pikë donte ta zbatonte ligjin. Dhe në këto kushte vazhdoi oficeri i policisë gjyqësore Gentian Çitozi me veprimet dhe ja kaluan vetë ti dhe policisë gjyqësore. Po, ja kaluan vetë deputeti me miqtë e vetë, ja qoj dhe thash duke të gjitha të... Mirë, ka një procedurë ligjore që si ka do një qështë nga një vitër policie të i tjetër? Ishin, po, ishin veprimet e para e timore. Po. Mund t'i kaloj me anë telefonit të oficerit të tjetë, nuk ishte ardhu akoma dosje e timore që mund të vazhdoj e timet për sëri. Pa, ka të tagë të drejtu si e pori të bëjë? Po, e ka të tagë për të thënë oficerit tjetër që të vazhdoj hetime, për shkak të situatës që ishte krijuar dhe ai mund ta mbyllte në mënyrë miqësore shoqërore. Oficeri Gentian Çitozi i formoi Recepin dhe deputetin që të zgjidhet kjo punë, duhet të shkoni të merrni identitetin e agjencisë tek banesa dhe të bëjë një deklarim që ajo ai dorë nga gjithë tokacimet që ka bërë. Duhet edhe një herë të deklarimin mi ka shpjeguar i kam këtu se mi ka shpjeguar që Sila masi unë kam vazhduar veprimet e timorit, mi ka shpjeguar të gjitha veprimet që ka ndodhur zyra e oficerit Gentian Çitozi në datë 21. Si vijuat prapë ju veprimet e timorit? Po, vazhdo, nuk u mbyll me kaq. Ta shpjegoj pak të pjesë. Po. Këta personat, Recepi, Redian Raja, Ramazan Raja dhe personat e tjerë kanë shkuar atë natë te shtëpia e gjencisë ku e kanë marrë forcërisht dhe kanë futur makinë. Rreth orës Rreth orës 10. Kauzuesi kush t'i ofron mbrojtje? Policia, duke qenë në përgjendje, duke qenë në policia nuk i ofron mbrojtje oficerit të saj që po kryente detyrën për jo. Shteta së Gjasina Malokri që nuk e kishte të shnuar as me cep letre. Dhe vajtëm e morën forcërisht në banesë? E morën forcërisht. Këto janë sipas deklarimeve që ka bërë ndatë 22 Gjasina. E kanë marrë forcërisht te shtëpia e saj, e kanë sjellë ambientet gjatë të rrugës e kanë kërcënur, e kanë goditur nën përdorimin e armës dhe këtë e ka bërë shtetasi Recep Raja që ka pasur pistoletë me vete, e ka mbajtur rreth 2 orë në ambientin e stacionit të policisë Fushkruj, duke futur tek zyra oficerit dhe duke i bërë presion që të firmosësh deklaratën që po përpilon oficeri se është miku jon dhe ky i di si zgjidhen këto punë. Ajo nuk ka dashur të firmosë një deklaratë të tillë. Nuk e ka firmosur, por mas shumë përpjekjes e kam këtu deklaratë mos gaboj, mas shumë përpjekjes ajo është bindur dhe ka firmosur, pasi e ka nxjerr në ambient të jashtëm e ka kërcënuar disa herë. Dhe personat që ndodhin aty pranë e kanë kërcënuar duke ia bërë me shenjë që ne do të vrasim nëse ti nuk tërheq kallëzimin. Dhe në këtë kushte ajo është detyruar të firmosë një deklaratë të oficerit Gentian Çitozi që aty në përpilim shkruar që unë kam heqë, kam marrë në stacion e policisë Fushkruj për të heqë u kalzimet e bëra të komisarët e nëmër 3 në Tiran, për shteta si Recep Raja. Dhe në të... Mbyllë historinë apo vazhduat? Mbyllë historinë këtu dhe u referu materialet në prokurinë e Krujës
për veprën penale, masu ndikimesh për përndjekje. Veprat e tjera penale nuk u referon fare, vetëm vepra me lek përndjekje. U referuar në prokurori dhe më, në datën 27 kam marrë dosjen e timoret me numër 372 nga prokuroria për të vazhduar hetimet. Datë 27 korrekt. Erë të kjo dosje përsëri? Po, përsëri. Duke të thënë prokuroria do ta vazhdosh hetimin se s'ka kusht të vazhdoj njëri tjetër. E di që si ka ndodhur situata, por jep në kushte që s'ka kusht të vazhdoj se nuk e merr njëri për sipër. Oficeri tjetër që dozi nuk e mori, që kishte morë. Jo, oficeri tjetër nuk e mori për sipër se u pezullua në datën 22 korrekt të vitit 2018, një ditë më pas, pasi shtetasi Gjensila vajti e kalzoi tek zyrat e SHKP-s në Durrës. Dhe ky shtetas kishte shpërdoruar detyrën për një grup personat e tjerë që të vinë në zyrën e tij dhe ta kërcënonin në sytë oficerit. Atëherë u rikthye dosja te ky. Si i vetëm për këtë arsye u rikthye dosja që ti vazhdoi në time, se oficeri u pezullua për shkak të shpërdorimit detyrës që kishte bërë. Po. U rikthye dosja tek mua, u vazhdova veprimet e timore, nga kyje fizike e dëmturës, kyje kamrës, hotelit, hotel Boçit, sekuestrim telefona dhe shumë veprime të mua të rritë të kjarë. Po, o dhune e ushtruar në lejtë kalduarës, kalduesis, a kishte vizita mjekësore, raporte që e provonin, që e faktonin? Po, kyrja fizike provon dhune e ushtruar, në kyrja fizike janë konstatuar dy shenja të zeza të nëzirë nga ekspertin në pjesën e kokës të dëmturën nga sendet të forta, që ajo deklaron që është zgotitur me qyë pistolete gjatë kohës që ka qenë në terë. E konfirmojnë edhe ekspertët? Po, ekspertët. Qyra fizike është bërë të këzyre prokurores, Mirela Kapu në prezent të ekspertit kriminalistik, në prezent të motrës së saj, në prezent të një punësët policisë femrë, kam qenë në prezent gjatë qyres fizike që është bërë. Kjo provojë dhunë e ushtruar. Dhe ju vijuat hetimin më pas? Vazhdova e tim. Në datën 30 korrikt të vitit 2018, unë kam ripytur Gjensilën në zyrën time. Ku i kam marrë deklarim me detaje për ato që cilë i dishin arsye që e nuk ka dhenë kalëzim në komisariatet e tjera, ku mi ka shpjeguar të gjitha. Dhe, mas i kam marrë deklarimi rreth dhe orë në zyrë, unë rreth orës 5:30 jam nisur për banesën në time që ndodhë në Tiranë. Duke shkuar rrugës më vjen një mesazh në WhatsApp që më prezantohet një person jam Redian Raja dhe më thot ti ishe ai që more Gjensilën sot në pyetje çfarë problemi kemë ne. Unë i thash nuk kam asnjë problem me ju, thjesht po merrem punë shtetit. Më tha ku jetë vim takojmë tani se kemi problem për çfarë. I ndodhi në kushtet për mos ta acaruar situatën duke i ditur çfarë personash janë. Çfarë lidhje politike kanë dhe i thash hajde ta sqaroj, por nuk ka asnjë problem. Ai më ka e kam pritur tek unë në re. Ai ka qenë mbrapa me. Ka ardhur shumë shpejt, sa kam parkuar makinën, ka qenë duke ndjekur mua. Kam qëndruar për arsye sigurie, kam qëndruar në ambientin e lokalit. Dhe zgjedh si me të Terezia për shkak se ata janë persona me precedent të theksor kriminal, të dënuar nga vepra penale. Lëvizin gjithmonë të armatosën në zonën e kryes, fushkryes, me arën, me makinat bindura, por nuk me guximin njëri t'i ndaloj, për shkak të lidhjeve që kanë. Dhe aty më ka ardhur në tavolin bashkë me shtetasin Ramazan Raj, cili është i biri Gjelal Raj, që më kërcënoj të zyra. Dhe më tha, për qa keti që mirë është akoma me mene, ku shjeti që di nga Berat dhe nga tonë, ne të shtukëm ty bashkë me familje prins të kadronë që ose ti në ndërpret e timi ndaj nesh dhe të shtuk është në kita të që ke berë. I ndje në të kushte që u kërcënova aty, ata më thanë këto më kërcënuar, do të vrasin dhe shtukin familje që ose nuk ndërpret e time dhe u larguar. Unë në këto kushte ka marë drejtu si tim komisarati ku e kam vendjeni që u kërcënova për shkak do se si timore nga filan shtetet nga filan shtetet. Dhe prokurorën e dosjes penale Mirela Kapo, ku kam treguar kërcënimin që ka bërë dhe më tha, ndiqi rrugën e gjyrë. Çfarë po gjithë dhan shefi komisariatit dhe prokurorit? Shefi komisariatit në momentin e parë më tha prit aty mos lëviz nga vendi se do të dërgoj forca speciale, renia në operacionale do t'i marrin zvar në momentin e parë. Pastaj kur mbylli telefonin, u kthjellua dhe e kuptoi me kë kishte të bënte. Në telefonatën e dytë më tha, mos u mërzit më prit aty, tha. Po ishte ullë komplet, se fola me drejtorin e përgjithshëm, tha dhe të ta zgjidhim këtë po.
Po prokuroria? Prokuroria më tha vazhdo rrugën ligjore ku ka ndodhur ngjarja e Bekazit te komisariati më i afër. Ngjarja ka ndodhur në zonën komisariati numër 6 në Tiranë. U ngrita së bashku me shokun tim që mora në telefon që merri atë prezent. Aty ku merrat shku... gabimet e gjencisë, te ka komisariat. Po, te komisariat që nuk merresh vajta unë për të kalëzuar. Dhe aty priti andaj me si oficer përgjithësore ishte skandaloze. Jo si oficer, pasi një qytetari thjesht nuk mund pritet në atë mënyrë që o prita unë. Prita si ti inkriminuar? Ti në inkriminuar, jo si oficer, për si inkriminuar me lanë... Se ti inkriminuar e të presin mirë atje në basë të punë. 30 minuta tek porte komisariatit. Pas taj me qënë të zyre një oficeres. A ishte oficere mirë, mori kalëzimin dhe klarimin, nuk ishte qapen. Aty ka ardhë shefi krimeve. Të komisat në më gjasht. Dhe më ka than, aty ti e personi që je ka nosër me je, unë i thash, më pak shuna kema të koka me ironi, thash edhe kolegë dhe më shofë me ironi, nuk e me vendoja të ti. Dhe më tha, vazhdo, jep qa ke për të temë, tha. Edhe ashtë kalzimin aty të oficeja, dhe në krap tjetër i thot oficere se mori kalzimi, i thot që shiko se nuk ka vepër penale aty, dhe ti shofën qa të ti. Po, shefi kime të komisariatit numër 6 në Tiranë. I thot të oficerët, shtiko se s'ka vepër penale aty. Pa marr vesh akoma kallëzimin, ai deklaroi që s'ka vepër penale, pa njohur me situatën. Ju e ky që e konstatoi këtë? Një Olgert, më jemi sigurtuar për momentin. Po, okay. Dhe pastaj si u veprova? Dhe më pas, gjatë kohës që unë po jepja kallëzim, kisha shumë telefonata që vinin në numrin tim. Nga kush? Kisha nga personat të ndryshim që kishin njohur me deputetin e zonës, me personat që unë pe kalzoja, dhe nga drejtues të mi që më thoshi prit njërë mos në vitonë mos jep kalzime. Por unë duhet të lija me mos të jepja kalzime se zje ku të gjia vete në i moment të tretë. Moment i parë u kërcënoha nuk lash dhe të kalzime, për shkak të influencës personat që nuk lash. Moment në dytë ata më kërcënoha për sëri, unë isha e detyruar të jepja kalzime. Tani kalzimin për kë e bëhet vetëm për... Bera për Redjan Raje dhe për Ramazan Raje. Këta ishin personi që mund t'je përja kalzim, se këta më kërcenu për e dy dhe ishin pa imunitet, me të partë nuk kisha ku ta bëja. Po për të parën për deputet, për dy deputetet, nuk bëhet kalzim? Nuk, është pa mund të bëhet... Për shkak të frikës ta shpjegova dhe nuk po më merr dhe njëri kalzimi, vetëm prokurorit përgjishme dhe nuk kalzimin prokurorit përgjithshme kush do ma merrte mua? Asnjëri nuk do ma merrte, ishin persona me influencë. Të kalzoja unë tavlan ballën, të kalzoja deput Artur Pushin, të kalzoja Raman Raja të tre me imunitet, është e pamundur kush do ma merrte kalzimin. Mendova që të rria qetësi siç më thanë se do i hapja punë vetes dhe mendoja kisha frikë për jetën që të kalzilja kundër atyre. Por tek jashtë bëhet kalzim. Bëm kalzim. Tani është kërkuar, i kërcënuar dy herë. A kërkuat mbrojtje? Gjatë kohës që bëra u mor kallëzimi punojës të policisë, aty nuk u organizon të paktën të shoqërori personat që nuk kishin kallëzuar. Ti pyesin si ishte problemi, nuk e bën të veprim. Nuk bën as i veprim policor, thjesht më shkruajnë dy copa letre i mbajtën në shqiptar. Dhe i gjendur në këto kushte i pa mbështetur nga asnjë institucion, dola mas i marrova punë. Takova shefin në komisariatit tim, aty të komisariatit nr. 6, më tha mos u mërzi, tha s'ka folur me ata, nuk të vrasë, tha, mos e ke më rakë. Shefin në komisariatit tha dhe kështë folur me kanosës dhe ata nuk të vrisin? Po, kështë marrë garanci që nuk të vrasin. Unë i thash, o zëtri, ti me garanci që s'me vrasin, po kur të me gjesh me kemë për pjetë, qa garanci që do kesh me, unë s'flazot me të temë që ti vre ti more garanci që ata s'me vrasin. I thash, element me precedent kriminal në bënë qëpar të dojnë, që ne këtë pun kemi zjedhë, në këtë sëno, por puna jo në është, hajtë zbatojmë ligjin, t'i arrestojmë, të veprojmë kundër tyresh, drejt e tyresh në këtë sëno, i në avrasin, ne hajtë i arrestojmë. Jo, më tha, prita, se da marim me qëtësitën. Mosë mërë me këtë pun, tha, se mërë mu, tha, ti rrë rrë qëtësin, tha, se ata nuk të avrasin, nga folë rrë. Dhe u largua iku. Aty më priste një shoku imi ngusht, me atë shokun, u largua dhe u për në banesën time. A dhe në mbrojtje, e kanë dhënë mbrojtje. Po, mbrojtje prit. Po, i kam kërkuar mbrojtje në datën 3 gusht, i gjendur në tilla kushte, i kam shkruar drejtorit të përgjithshëm, i kam dërguar email. Ku i kam për email zyrtar? Po, email zyrtar, email zyrtar nga emaili im në adresën e Arti Veliut, në email zyrtar. Dhe i kam
shkruar të gjithë ngjarjet si ka rrjedhur, i kam kërkuar mbrojtje dhe për dijenia kam nisur dhe ministrit brendshëm, të njëjtin imej që kam nisur drejtorit përgjithshëm për ta vënë dijeninë. Tekin nuk kisha besim, nuk kisha besim. Kërkuat mbrojtje, dërguat informacione. Në datën 3 të përgjithshme të Ministrisë së Brendshme, kontrolli i brendshëm, janë shumë institucione aty. Janë shumë institucione, nuk reagoi as institucion, as i përgjigje nga drejtori i përgjithshëm, as i përgjigje nga ministri për kërcënimin tim e jetë. Ende në kohë që flas nuk ka as i përgjigje nga as i përgjigje zyrtare, dhe tani që flasim nuk ka as i përgjigje zyrtare. Më pas, unë vazhdova aty, kisha dosjen e timore, vazhdova me detyrat që më kishte dhënë për ja kisha zyrt. Po. Vazhdova punë, e kisha ndarë mendjen që do ta zbatoja ligjin aq sa kisha mundësi. Se kam 10 vjet që punoj në policinë e shtetit, punoj vetëm me parime. Ka punuar në struktura shumë të rrezikshme, kam goditur të grupe. Po them, tani e madhe vazhdova sërish të vetoni këto veprime. Vazhdova përsëri hetimet, krijova disa veprime procedurale si shkresa kompanive telefonike për numrat e telefonit, për si tabulate telefonike, persona që ishin të indikuar. Dhe në datën 14, duke parë situatën që ata po lëvizin dhe merë informacione që ata do anë merë në tezë të po vazhdojnë veprimet hetimore, dhe në datën 14, kush të viti 2018, unë i kam shkuar të përsëri drejtorit për tisë që me imej dyrtarë. Datën 14 gusht, të vit 2018, rreth afërsisht 10 ditë nga i parë, ku i kam kërkuar drejtorit përgjithshëm, ju lutem drejtorit përgjithshëm, të pak të më transferoni afër familjes time, që të kemë mundësi të mbroj 5 familje, se ju nuk po më afroni asë lojnë time në mënyrë zyrtare, unë po kërcënojmë në mënyrë të një pas njëshme, për shkak detyrë dhe ju nuk po më afroni një ditë të tjilë. Asi reagim për sëri. Asna e mail i dytë as i reagim, dhe në datën 15, një ditë më pas, më vjen urdhë urgjentisht nga drejtoria përgjithshme që unë të transferohesha në drejtorinë vendore të policisë Berat. Pa kjo ishte ndihma që të dhanë? Po, ndihma ishte që të më largoni 130 km më larg familjes time, dhe unë posë një gosë të vogë që kam, një vjeqë e gjysë, dhe nusë në Talia të pa mbrojtu në mes Tiranës, dhe të vazhdoj punë 130 km më larg banesës time. Kjo ishte ndihma që të ofresh shteti. Qëta të kishim unë të mërshin kundrej familjes time, duke për çdo gjë. Dhe unë ka që mundësi që ta mbroja vetë, jo shteti që nuk më mbrojti. Dhe... Dhe pasaj që në ole, lartë rase të transferua, ikë? O transferua, vazhdova punën në drejtorinë e Beratit. Dosja më morë brenda ditës nga drejtusit e mi, më thamë, mbarove punë doli uri transferimi, s'ke punë me dosjen. Më morën që kishim mundësi që çdo gjë të bllokohesh aty mos të kryesh me veprime timore. Të çdo veprime timore që kryet futet në dosje dhe ngjel aty. Edhe duke ju keni thënë ti që ka qenë për personat inkriminuar që kanë pasur mbështetje nga drejtuesi i policisë së shtetit, drejtuesi lart madje. Po, personat e inkriminuar siç e përmendëm lart janë pjesëtar e një grupi kriminal shumë të fuqishëm në zonën e Niklës që kanë mbështetjen e deputetëve. Deputeti kishin prezent që i treguan, kam mbështetje e drejtuesve të policisë lokale, drejtuesve të policisë madhore, për shkak se asnjë veprim nuk u kryen ndaj tyre. Seminar ato informacion që thonë për mbështetje ju i keni si dëshmi edhe prova gjatë punës tuaj, si ulëmtive të punës tuaj? Këto informacioni ju kam mbledhur gjatë karrierës time 10 vjeçare dhe njoh shumë grupe kriminale në Shqipëri. Po. Vazhdova. Në këtë situatë, kërcënim, transferim, tani çfarë do bëni, sepse ishte në shënjestër të kanosit vazhdueshëm. Vazhdova punën normalisht në Berat, por familjen duke mos pasur besim dhe duke menduar çfarë persona ishin persona që më kishin kërcënuar, e mora familjen e strehoja te njerëz dhe mirë. Nuk e ndash në Tiranë. Për arsye sigurie, nuk kisha besim asnjë lloj njeriu të asnjë lloj institucioni dhe asnjë ke grupit kriminal që ata përfaqësonin një grup shumë i rrezikshëm në zonën e Niklës, ku ishin pjesëtar të gjithë ata persona që përmenda unë, dhe ky grup mbështetet dhe drejtohet nga deputeti i zonës Raman Raja, dhe konkretisht në datën 12 shtator
të vitit 2018, unë kam qenë në punë në Berat, dhe nga rrjeti im sekret informativ, kam marrë një informacion që deputeti Raman Rahe është shumë ndosur me ty dhe ka porositur ekzekutimin tuaj tek një person shumë i rrezikshëm në zonën e Nikës, që quhet Durim Bami. Pra, sipas informacioneve të punës, sipas burimit, sipas ju erdhi një bojë që ishte porositur vrasja juaj? Po, pasi unë kisha hapur shumë të angazhuar Durim Bamin, i njohur si kontingjent kriminal. I njohur si kontingjent kriminal që ka kryer shumë vrasje, bilës ka tentuar vrasje dhe njerëz me influencë, që janë bërë publike. Publike. Dhe i gjetur në këtë moment nuk isha asnjë njeri garanci t'i tregoj atë informacion dhe u largova brenda ditës nga Shqipëria. Mora familja u largova nga Shqipëria për arsye sigurie, për të siguruar jetën time dhe familjes. Kjo ishte arsye dhe i kam dërguar kërkesë për lirim nga lirim më njëherë nga policia e shtetit, drejtori i përgjithshëm. Zoti Arti Veliu, kam vënë në dieni për gjithë situatën, prokurorin e përgjithshme Arta Marku, kam vënë dieni kryeministin Edi Rama. Kam vënë presidentin e Republikës Ilir Meta, ja kam dërguar në 4 institucione për shkak të besimit që kisha në institucione e policisë, nuk kisha besim, e thash kërkesa ime mund të zhduket ose mund të humbasi. Dhe akoma nuk kam marrë lirimin nga policia e shtetit, më mbajnë peng, nuk më lirojnë për shkak që unë kaloj afatet që s'jam paraqitur në fund dhe për jashtë nga policia e shtetit. Keni depozituar të kërkesa? Po, po. E kam provat që e kam depozituar, i kam nisur me post institucioneve në fjalë. Pa keni marrë konfirmim nga vota që janë për cilë? Po, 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 i kam me post, i kam letrat e postës këtu në çdo moment që do më duhen dhe t'ja tregoj letrat e postës. Po, po. Po ndërkohë, drejtoria e përgjithshme ka pasur një përpjekje që ju ta zbusni kërkesën, ta modifikoni, ta... Me sa kam informacion, arriti im shoqëror ka pasur që unë të ndryshoja përpjekje të shumta, që unë të ndryshoja dhe kërkesë që kam nisur ta ndryshoja, por nuk kam marrë asnjë kontakt dhe nuk kam vetëm të ndryshoja dhe kërkesë që kam nisur për lirim nga policia e shtetit, ku kam shpjeguar të gjithë historinë dhe problemet që më kanë ndodhur dhe institucionet që unë kam kërkuar ndihmë dhe nuk kanë siguruar asnjë ndihmë në bazë të ndihmës policisë shtetit, ja kam kërkuar ndihmë ku i rrezikohet oficerit policisë gjyqësore ose oficerit policisë shtetit jeta me ligje është bërë që i sigurohet mbrojtje. Kanosja e fundit ka ardhur me informacioni pra profesional që ishte të marrë për angazhimin e një vrasje. Një person shumë të rrezikshëm në zonë e Kryes, Fushkryes, Niklës dhe në zonat e tjera. Të botës krimi. Ai, nga informacioni që kam, ai kryes shumë veprime për llogaritë të shtetit dhe për llogaritë grupeve të tjera kriminale. Dhe pra është merr shumë porosi kriminale thon. Po, dhe duke pasur frikën e një ekzekutimi të menjëhershëm, u largova brenda në datën 12 kam marrë informacioni brenda ditës që jam larguar nga Shqipëria bashkë me familjen. Dhe kam kërkuar mbrojtje në shtet bashkim të Europian. Po. Se nuk kam besim të asnjë institucion në Shqipëri. Ka një moment tjetër, Emiliano, më kam parë nga materialet që kemi, nga biseda që kemi bërë, nga materialet që po? Kemi shkëmbyrë shkak të punës tuaj që edhe me kërkesë një grupe të kontingjenteve kriminal, edhe në Elbasan, e larguar disa oficerë policie nga Taulant Balla, pasi e kanë kërkuar këto. Po, po, te një informacion... Në përshënë të minuar, përshënë partnerë në policinë. Kë grupë kriminal shumë i fuqishëm në zonë e Elbasanit drejtohet dhe mbështetet nga Taulant Balla. Që i keni përshkak të punës i... Përshkak të punës i ka mësuar dhe duhet të përshkoj me detaje këtë pjesë. Ku policia e shtetit në vitin 2017, drejtoria e Elbasanit ka shoqëruar 2 persona me element kriminal të precedent kriminal të theksuar në zonën e Elbasanit, nuk duhet i përmend me emra, dhe në makinën e policisë këta persona kanë marrë Taulant Ballën dhe i kanë thënë, "Ç'ne ke si ta policia këtu që po na hapin punë?" Dhe mbas disa ditësh këta nga drejtori policisë vendore i qarkut Elbasan, të shefat e sektore, të zvendrejtori, rreth 11-12 oficira janë liruar direkt nga policia e shtetit.
Pra listën që ju dha persona inkriminuar, deputet nderuar, listën që i dha, që e kërkoi krimi organizuar e zbatoi direkt deputeti Taulan Balla me fuqinë e vet si deputet në rrugë institucionale i shkakoi. Pa përdori tutori të pushtetit e tij që të gjithë e njohim. Dhe për të çuar në krye të policisë ose në drejtimin e policive lokale oficera që do grupi kriminal i zonës. Pra, janë këta grupe që vendosin emrimet e oficerëve? Nga këta grupe në të gjithë Shqipërinë vendosin emërimet e oficerat policisë, oficerat mallor në zonët e tyre, për shkak që duan që mos tetohen dhe ta kenë çdo gjë në kontroll. Për të marrë me... Po. Për shkak të detyrës, pa informacione shumë që e keni, të keni në shumë qarqe. Mendoni që këto grupe kriminale i kanë fije dhe lidhje të tyre politike për të vendosur në polici njerëzit e tyre. Për shkak të fumës. Për shkak të rastin Elbasanit, si që të rastin Krujës. Pas ta përdorim kjo tash më shepravuar dhe i kanë dhënë provat që këta grupe kriminale kanë fuqi autoriteti për të vendosur drejtues të policisë dhe për të vendosur deputetët dhe parlamentin e Shqipërisë. Ku në një përgjim telefonik i grupit kriminal në zonë Elbasani ka thënë Taulan Ballës që të kemi dhënë për fushat 1 milion euro dhe duhet na i kthesh. Por gjithisht ka vajtur, i ka takuar, dhe këto janë edhe në raportet e përshkimi që ka policia e shtetit. 3 milion euro e ka dhënë, për fushatën e 2017-ës. Ishte investuar? Po. Dhe tani kërkon të bakshishin, kërkon të... Kërkon rikëthimin e legve në mënyrat e tjera. Dhe këta janë pjesë përgjimesh dhe janë pjesë punë hetimore, punë operative që është dokumentuar për së dikur. Po, këto ndodhe në dosje që janë krijuar për të grupe kriminale në teritorit për kaze, por është e pa mundë që të qohen para drejtësisë. E pa mundë, sepse? Për influencën që kanë, që mështetë nga deputetet, ose nga ministrat, unë kam shumë informacioni dhe grupit kriminali që kanë vendimtari të theksuar në zonë që kanë mbështetje o të deputetit o të ministrit, por nuk mund t'i them në media, në qofë se të më kërkojë para organit të drejtësisë, do t'i them, por në media nuk mund t'i them. Të ministrit aktual apo ministrit më parshëm? Të ministrit aktual dhe të deputetëve, në çdo zonë, të them me emra në çdo zonë, çdo grup kriminal dhe ke kanë mbështetje, të deputetëve ose të ministrit. Janë është qargu i mbyllur, deputet, ministrë e kanë caktuar... Emiliano, njësë, kemi një grup parlamentar paralel në këtë mënyrë? Grupi parlamentar që i mbron ligjërisht nga kuvendi dhe grupi tjetër që vepron në teren, janë të lidhura, funksionoj... Ka e në parlamenti, këto grupe kriminale në teren? Ta dhe përqindet deputetve nga informacionet e mi janë të lidhur me grupet kriminale, vetëm shumë të i marim votat, dhe shë pa mundë dhe mënyrë tjetër. Dhe ata pastaj vendosin sepse si që fa dhe ju kam shkërbjur për atë dhe ndajnë mëndin. Po, kërkojnë të i këthejmë më rapsht të i të fishojnë ato le që kanë investuar. Edhe nga këpërën nga puna ju e vjetë, në gjithë vëndin grupët kriminale kanë fituar të rëndë ndjeshëm dhe policisë. Po, kjo është e vërdet që kanë fituar të rëndë ndjeshëm që ata e mërojnë drejtu se policisë. Dhe në maju që kanë në kontrol, që ato të publik dhe disa grupe kriminale që janë bërë mediatit e që janë gotitur, kanë ardhë hetimet nga shtetet e bashkimit e Europian, nuk kanë bërë hetime policia shqiptare. Policia shqiptare kanë bërë vetëm e ekzekutimin e urdhave ndërkombëtare. Vetëm në rastet kur policitë e vendet e bashkimit e Europian kanë marrë pjesë në operacione, atëherë nuk kemi pasur, nuk kanë pasur mundësi të mos veprojnë. Po, nuk kanë pasur mundësi dhe janë detyruar të veprojnë. Dhe kam bërë dhe rrëdhe informacioni ku kam pasur interesat e mëllaja, duke mos i arrestuar. Në rastin e trafikjeve, për shembull? Në rastin e trafikjeve ndërkombëtare të drograve, të armëve, trafikjeve që janë njerëzore që kanë goxha të ardhura. Dhe në këtë rast, si pas asaj që ju keni parë informuar tuaj, ka pasur dhe konspirime jo të pakta? Ka pasur dhe konspirime nga pala jonë për shkak për të dhënë mundësi pjesëtarëve të grupe kriminal që të largohen që mos arrestohen. A ka pasur nga policia kështu?
jeni larguar tashmë nga Shqipëria pas shumë këtyre kanoseve dhe mendoni se nuk keni, keni gjitha të punë që keni bërë këtu, ndjeni i praktisur dhe i personuar njëkohësisht? Kam 10 vjet në policinë e shtetit. Nga këto 10 vjet, 6 vjet i kam në sektorin e agjentëve të mbulimit të infiltruar. Ku kam bërë shumë operacione si agjent i infiltruar. Kam goditur shumë grupe. Shumë grupe. Shumë grupe. Keni pasur punë me, me shumë grupe kriminale. Me shumë grupe kriminale. Dhe për këtë arsye kam pasur mundësinë dhe shansin të mësoj mënyrën si funksionojnë këto grupe kriminale. Strukturën e tyre dhe mbështetja e tyre. Në momente delikate dhe ekspozimi ndaj grupeve është në risk, por do të them titullarët e policisë së shtetit nuk gjenden në shërbim të ligjit nga ajo çfarë ju keni përjetuar tashmë. I shihni më shumë në shërbim të këtyre kanozëve dhe kanonëve. Në shërbim të punojësve të dëmtuar ose të kanosë ose të kërcënuar siç jam unë, nuk gjenden drejtues të policisë. Por do të mbyllen gjërat privatisht me politikën. Dhe ka një moment, Emiliano, ju keni bërë një dosje që acaroi thush për shkak të ndikimeve. Mendoni se tashmë fati kësaj dosje është i humbur? Kjo dosje në numër 372 mbahet në prokurinë e Krujës. Nuk e di si po vazhdojnë hetimet, por është regjistruar si procedim. Mund të zhduken provat, mund të manipulojnë, por procedimi është regjistruar. Paralelisht është regjistruar dhe një dosje që ka ardhur nga shërbimi i kontrollit brendshëm në prokurinë e Krujës. Kjo vërtetojnë këto që a thash unë në lidhje me ngjarjen. Po kallëzimi juaj? Kallëzimi im është në prokurinë e Tiranës, është regjistruar pasi ka pas tentativa që mos të referohesh fare në prokurinë, por në datën 1 gusht ka dalë në media dhe në portale që unë jam kërcënuar me jetë, dhe në gjendje në këtë kushte policia e komisariatit të numër 6 e ka qenë detyruar dhe ka referuar rastin prokurori. A mendon po kallëzuesja dosjet në cilës e keni hetuar me siguri ju? Mendoni se është e kërcënuar sërish? Vazhdon të jam i bindur. Që vazhdon të jetë e kërcënuar se është pa mbështetje nga familja, nuk ka baba, jeton vetëm me nënën dhe jetoj në afërsi në zonën e Niklës dhe kërcënohet gjatë gjithë kohës nga persona. Kanë nose të rikët në çdo kohë dhe nuk i ofron asnjë mbrojtje. Nuk i ofron në këtë rast, s'kam për t'i ofruar mbrojtje. Ata nuk i ofruan mbrojtje ju, si ofrecia policie, jo vetëm i ofruan një denoncues. Është normal, jo t'i ofruan nëse. A mendoni se jeni më të sigurt atje dhe keni vështirë pa u larguar ky grup si thosh aksioneri përbashkët me krimin e policisë? Unë këtu ku ndodhem jam i sigurt, por aty nuk mund të kthehem pa u shfarosur këta grupe kriminale se janë shumë i rrezikuar. Janë grupe kriminale shumë fuqishme me përkraje të fuqishme politike dhe ekonomike. Pra janë grupe me shumë pasuri, me shumë pushtet dhe me shumë krim brenda, me shumë element vrasës? Po. Dhe për të paktën mund të përcjellni një mesazh drejtues të policisë apo ministrit të brendshëm që me që forca e ligjit na trumbetohet për ditë ne, që po bën namin, po bën hata. Mesazhin që mund t'i përcjell është që ata oficera, pak oficera të ndershëm dhe që punojnë, mos t'i katandisi si që katandisi mua. Po, besoni... Kësh mesazhi. Se është forca e ligjit që thot, ministri i brendshëm tajnë 20 banda që kemi identifikuar dhe nuk i shuajmë të 20 ajash të i hekurë. Faktet flasin ndryshe që forca e ligjit nuk po godet as i grup kriminal në këta. Thjesht janë të identifikuar si grupe kriminale, po s'ka goditet. Në kujtë informatorit për to janë, besoj. Grupet kriminale janë të evidentuar e të identifikuar nga agjensi ligjzbatuese të UE-a. Por, forca e ligjit nuk po vepra, nuk po arrin do t'i godasi. Thjesht bën propagandë televizor për t'i informuar njerëzit që nuk arrin t'a kuptojnë. Ti funksionon. Po besoni se policia e vendit bashkëror europian që merr pjesë bashkërisht në operacione mund të ndikojë që të goditet disa grupe? Nuk jam unë personi kompetent për të dhënë një shpjegim të tillë, janë të tjerë që mund t'ia kërkosh një shpjegim. Unë jam një oficer policisë gjyqësore niveli të mesëm drejtues. Që përpoj bëj punën ndeshmërisë dhe nuk e kam. Dhe ishte pa mundet të zbatosh ligje.
Okej, okay, Emiliano, besoj se kemi zëvruar kritit dhe gjërat që ndërkohë do të besoj ne do shkëmbejmë edhe ato dokumentacione që ju keni që do shkëmbejmë edhe edhe shkresat e nevojshme. Do t'ju vjen në dispozicion gjithçka kam për të provuar atë që kam thënë. I kam i dokumentat të gjitha. Gjithçka është dokumentuar. E dokumentuar. Dhe ne do mbetem në kontakt dhe unë ju falenderoj për kalzimin që ju bënë një kohësisht edhe ato që keni bërë në detyrën tuaj. Dhe unë ju falenderoj jashtë masë për interesimin tuaj ndaj meje. Përshëndetje, si jeni? Uroj të jeni mirë. Me unë i sparit, falenderoj gazetarin investigativ Basir Çollaku dhe televizionin Shiak, që bënd të mundur të parët transmitimin e kësaj dëshmije të rënditëse. Një vajzë pa mbrojtur, është rrëmbyer, rrëdhunuar, përdhunuar, torturuar në mënyrë sistematike. Është një krim monstruoz që meriton dënimin më tashmë. Mbi të gjitha, ky është një krim shtetëror. Dhe e para drejtësisë duhet dalë jo vetëm sadistit shënjerëzor Recep Rahja, por para drejtësisë duhet dalin edhe pushtetarët që i dhanë mbrojtje shtetërore këtij krimineli. Rahman Rahja, Artur Bushi dhe Taulant Balla. Ky i fundit, një politikan bandit i zhytur në botën e krimit. Së bashku me ta, para drejtësisë duhet dalin të gjithë drejtuesit e policisë dhe të prokurorisë që braktisën ligjin, detyrën dhe qytetarën e pafajshme, veçanërisht ata që përndoqën, larguan dhe kërcënuan dhe bën plane për të eliminuar nën komisarin Emiliano Nuhu që u përpoq të luftonte krimin. Ky krim i rënd kundër njerëzit, i mundësuar dhe i mbrojtur nga funksionarët më të lartë të shtetit, është këmbane e alarmit për gjithë shoqërinë, se tashmë jeta e çdo kujt është rrezikuar nga kriminalët e rrugës që mbrohen nga kriminalët e shtetit. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve, veçanërisht grave dhe vajzave, që të mos heshtin, por të ngrenë zërin dhe dënojnë ashpër këtë krim shtetëror ndaj një vajze të pambrojtur. Nëse nuk ngrem zërin gjithë bashkë sot, krimi nuk do të kursej asgjë, as jetën, as pronën, as fëmijët, as të ardhmen e as kujt. Vetëm forca e njerëzve të bashkuar mund t'i bëj ballë dhe ta mposhtë diktaturën e krimit. I bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar që mos mbyllin sytë sërish, por të shohin nivelin alarmant të kapjes shtetit nga krimi i organizuar, për të mos u bërë me heshtin e tyre mundësusit e kriminalizimit të shtetit. Heshtja dhe iluzionet e rreme mundësuan drogën dhe krimin politik, por sot kjo heshtje rrezikon të çojë në përplasje shoqërore. Kur shtetin e kap krimi, qytetarëve ju mbetet vetëm dhuna për të mbrojtur jetën dhe fëmijët e tyre. Faleminderit.